Po ju ofrojmë një pronë ideale për investim. Tokë me shtrirje të gjerë buzë rrugës që përfshin dy ambiente biznesi dhe një njësi banimi të kompletuar. Një pronë me potencial të madh zhvillimi, pamje të hapur nga rruga kryesore dhe hapësirë të bollshme, e përshtatshme për çfarëdo lloj aktiviteti komercial apo investim tjetër afatgjatë. Sipërfaqja totale e truallit është 1067 metra katror, ndërsa sipërfaqja e ndërtimit totale 125 metra katror. Kjo pronë përbëhet nga dy objekte ndërtesa njëkatëshe. Objekti kryesor ka sipërfaqe 100 metra katror, nga ku 60 metra katror janë njësi banimi plotësisht e kompletuar dhe në kushte shumë të mira, ndërsa 40 metra katror është ambient biznesi funksional. Objekti i dytë, i cili është 25 metra katror, ka funksionuar si bar kafe. Kjo pronë ka një shtrirje frontale buzë rrugës rreth 76 metra, çka i shton vlerë dhe dukshmëri të lartë për çfarëdo lloj aktiviteti. Vlen për t'u përmendur pozicioni strategjik. Buzë aksit rrugor Elbasan Gramsh në fshatin Shtërmen, vetëm 3 kilometra larg nga Cërriku. Është një mundësi e shkëlqyer investimi për zhvillim biznesi si restorant, servis, market apo hapësira të tjera tregtare. Shitet 150 milion lekë të vjetra.